وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezërit e ndershëm, fillimisht falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili me begatitë e shumta që na nderoi, begatia më madhështore anë që na njoftoi dhe na begatoi me dinin e tij. Din i vetëm i pranuar te Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na boni prej ummetit më të zgjedhur dhe pasuas të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, vules të pejgamberëve. Gjithashtu falëndrojmë Allahun azza wa xal, i cili nuk na befasoi me ngjarjet e ditës së gjykimit, po na tregoi pejgamber dhe na njoftoi për ndodhit më madhështore që do të ndodhin disa ditë apo disa vite para ardhjes së ditës së gjykimit. Dhe ne më tej vazhdojmë të flasmi mbi shenjat e kiametit. Ne kemi fol disa derse mbi shenjat e vogla të kiametit, ato që kanë ndodhen deri në periudhë e pastaj kaluam dhe hinëm në parathonjen e shenjave të mëdhaja të ditës i gjykimit. Pra folëm një tre apo katër derse mbi ardhjen e Mehdiut, burimin prej nga ka me ardhë, cilët janë ato që do t'ja japin besën e parë dhe do t'a zgjedhin Imam Mehdiun, çka ka për të ndodhë para ardhjes së Mehdiut. Dhe mendoj se në dersin e fundit treguam mbi betejat e Mehdiut, dhe dersi i fundit që e lam para haxhit ishte folën për dy rregullimet që Allahu Azza wa Jall na tregoi që kanë për t'i bërë çifutët. Dhe tham i dham për parësi mendimit se diç rregullimet që kanë të ndodhë për nga ona e çifutëve është rregullimi i parë që jemi në prag të saj, dhe treguam se kur ka me ndodhë dhe rregullimi i dytë. Ne me emnin Allahut Azza wa Jall sot do të filloj me shenjën e parë prej shenjave të mëdhaja të kiamet. Pa fillimisht do të flasmi mbi rendiqen e shenjave të mëdhaja të kiametit si pas argumenteve që kanë ardhë. Do të flasmi gjithashtu për kohën e zgjatjes së shenjave të mëdhaja të kiamet, duke ja fillu dhe duke i dhënë përparësi që shenja e parë e kiametit është faqja e Dejjalit. Pra do t'i kushtojmë disa derse mbi Dejjalin. Kush është ki njeri, prej nga e ka prej ardhë, si e ka emnin e vërtet, kanë e ka prind, ko gjindë dhe a ka kënë gjallë ngonë e pejgamberit Allah, është taku dhe e ka pa pejgamberi Allah në Dejjalin, cilët janë cilësit e ti, cili është sahabi që është taku me Dejjalin. Do të flasmi gjithashtu për betejet e Dejjalit dhe llojen e armatimit që ka për ta përdorë Dejjali. Do të flasmi mbi gjuhën, cilën gjuhë do ta flet Dejjali, cili është mjeti i udhëtimit Dejjalit. A do ta përdorë teknologjinë Dejjali në kohën e shfaqjes së tij? Ku do të qëndron? Ku do ta ketë shtëpinë dhe vend banimin e tij? Cili është urtësi Allah mbi provën e Dejjalit? Përse Allah Azza wa Jall Dejjalin nuk e përmenin Kur'an i Kerim? Çka duhen të veprojmë ditën kur ndëgjojmë se është faq dhe ka dalë Dejjal? Cilët janë rrugët e shpëtimit nga provat e Dejjalit? Cilët do të jenë luftëtarët, kundërshtarët që do të rezistojnë kundra Dejjalit më shumë?
Dhe çka ka fol në këtë tematik për nga meri sallallahu alaihi sallam, gjithashtu do të flasmi mbi trekanqin e Bermudas dhe çka ka të baje me Dexhalin dhe në fund do të flasmi cili është qëndrimi krishterve dhe qifoteve ndaj Dexhal. Për këtë arsye, fillimisht do të flasmi për ndiqjen apo ardhjen e shenjave të mëdha të kiamet. Cila shenja e parë që do të shfaqet para ardhës së ditës së gjykimit. Dietarët islam kanë ndryshuar, po dhe sahabët shokët e pejgamberit Allahut kanë ndryshuar, për shkak se nuk kemi tekst të prerë mbi rënditjen e shenjave të mëdha të kiametit. Pas katër shenjave të mëdha të kiamet. Fillimisht, gjithashtu duhet të njoftohemi se numri i shenjave të kiametit janë 10. Pra shenjat e mëdha, mesin e shenjave të mëdha ka dhe shenjat e vogël, të cilat do t'i përmend vetëm sa për ilustrim. E pas mbarimit të shenjave të mëdha të kiametit, do t'ju kthehemi në mënyrë detaj. Pra shenjat e mëdha të kiametit janë: e para, sipas Imam Tibit dhe ne mendojmë se kjo është shenja e parë e kiametit, është shfaqja e Dexhalit. Pas shfaqjes së Dexhalit, shenja e ditë që vijon është zbritja e Isa ibn Maryem. Ku do zbret? Si do zbret? Sa do të jeton? Çka do të vepron? Ku do të martohet dhe me kanë dhe sa fëmijë do t'i lënë? Ku do të vdes? Do të flasmi kur flasmi për zbritjen e Isa ibn Maryem. Pas asaj, pas zbritjes e Isa ibn Maryemit, do të dalin Gjugji dhe Megjugji, të cilët janë të prangosur me pendën e Dhulqarnejn. Pra në ndiqet, kjo është e treta prej shenjeve të mëdha të kiamet. Pas vdekjes e Gjugjit dhe Megjugjit dhe Isa ibn Maryemit, ne nuk e vlerësojmë dhe nuk e konsiderojmë shenjë të madhje dalje e frimës dhe bartja e trupave të njerëzve dhe hedhja në detë. Disa prej dietarve e kanë konsideru prej shenjeve të mëdhaja, na anojmë të mendimi shumicës e dietarve sa jo shenjë prej shenjeve të vogla të kiametit që del mes shenjeve të mëdhaj. Do të flasmi dhe për ta në manirë detarë. Pas asaj, lindja e dilin nga Perëndim, dalja e kafshës, tymi dhe shafiqja e tokës, apo zhiqja, njën perëndlindje, qetran Perëndim dhe njën nga dyshullin arabik, dhe shenja e fundit, e prej shenjave të mëdhaja të kiametit, është dalja e zjarmit prej Jemeni, prej qitetit Adën. A do tjetë gjegje e petrolit apo naftas, apo që do tjetë këlloj zjarmi që i të bon njerëzit në vendin e të bimit në Sham. Kjo është shenja e fundit. Para këto janë dhëndë shenjët e kiametit që kanë orë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thash ai për këtë rënditjes ka ndryshu dhe shokët e pejgamberit Allah, për shkak se nuk ka transmitim të qarë se kjo do të ndodhe, pastaj kjo e pastaj kjo. Po pejgamberi Allah, si që ka transmitu këtë hadith Udhejfet ibn Usejd el-Ghafari, po të kemi qenë afër pejgamberit Allah, afër dhomës e pejgamberit Allah, dhe ishmi duke bisedu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dol dhe tha, çka po bisedon? Tha, po bisedojmë për çështjen e ndodhjes së kiamet. Tha pejgamberi, Allahut nuk bëhet kiametin pa ndodh 10 gjana para ardhjes së kiamet. Dhe i numërojnë këta, e para që e numëroj në këtë hadith Hudhejfet ibn Usejd, tha e duhan, tim. Për këtë arsye disa dietarë
janë që në këtë manir i rënditin ardhjet të shenjat kiametit tim, deri sa disa dietar, ka thonë se shfaqe e timit ka ndohë, pra masi ne nuk i takojmë ati mendimi, do të alom që më vonë do të flasmi për timi, qka në nuk kupton shfaqe e timi. What the gjall, dhe dalje e dëgjallit, what the beh, dhe shfaqe e kafshës, dalje e kafshës, what ulu e shemësimi në Maghribia, dhe dalja apo lindje e dilit për nga përëndimim, dhe zbriqe e Isa ibn Merjemit, dhe e gjugji dhe me gjugji, dhe tre fundosje, kur qemi të tre fundosjet, disa prej dietarve i kanë dërëndit këtë manir, ka thonë tre fundosjet, fillimisht ndodhin, e pastaj dëgjall. Deri sa Imam Kurtubiu, mendon se këto tre fundosjet ka ndodh, një në Irak, thot e dita ka ndodh në Spanjë, dhe treta kam, si pas Imam Kurtubiu, thot ka ndodh nga dyshullin arabik. E një mendim prej dietarve qërë thojnë di ka ndodh, ajo shafiqje apo fundosje, që ka me ndodh nga dyshullin arabik, fundosja ushtri së arabëve kur tentojnë me sulmum Imam Mehdiun dhe për këtë fundosje kena fol në manirë detal mendimi që i takojmë ne se këto tre fundosje endë s'ka ndohë pse s'ka ndohë dhe fundosja ushtri së arabëve kur ta lufton Imam Mehdiun pse nuk ban pjesë në këta dy. A nuk është një hadith i pejgamberit Allah, që i thot pejgamberi Allah, tre lutje Allah t'ja kam bo, për di mu ka përgjigj, e tretën nuk ma ka dhonë. Lutje e parë, ju kam lutë Allah ta zëvëgjel, që Allah mos ta shkatron umetin tim, me skamje apo me fatësirë. Ta mu ka përgjith. Ditën luqe, ja kam bo dhe jam lutë Allah, që Allah mos ta fundos umetin tim, mu ka përgjith. Tretën, kam lutë Allah që mos ta përçan umetin tim, Allah nuk mu ka përgjith. Pa pejgamberi Allah, jo është lutë Allah, që Allah mos ta fundos umetin e ti, ju ka përgjith, ndërsa në këto hadithe për nga meri Allah, thot nuk bëhet kiameti, deri sa mos ndodhin tre fundos. Si bashkohen këto hadithe, si nënkuptohen dhe si komentohen, do t'i komentojmë kur do t'flasmi për tre fundos. Për këtë arsye, Udhejfe na transmeton këtë hadith në këtë manirë. Imam Muslimi gjithashtu e nxjerr një hadith të Udhejfës. Ibn Usejd el-Ghifar, pra i njëti sahabi, në të njëtën libër sahih Muslim, e ban një rëndit që qëtë, që thot, Hudhejfe ibn Usejd, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, nuk ndodh dita e gjikimit, deri të shfaqen dhe të shenjë, e para, khasfun bil mashriq, fundosje në anën e lindjes, e dita, fundosje në perëndim, fundosje nga dishullin arabik, pastaj timi, pastaj dëgjalli, pastaj kafsh, pastaj e gjugji dhe me gjugji, pastaj lindje e dilit prej nga perëndimi, dhe në fund dalje e zjarmit prej jemen. Pra njëti sahabi, na transmiton një ngjarje, një tematik me rënditje të ndryshme. Na transmiton gjithashtu Ebu Ureira, i cili e ban një qëtë rënditje, thot Badiru bil Amal, nxitoni në vepra të mira, para se të lind dielli, apo para se të shfaqin të ndodhin gjashtë ndodhi. E para prej atyre, thot lindja e diellit pe ka perëndim, e dita, tim, e treta, dëgjalli,
pastaj një çështje e veçantë apo e përgjithshme. Çka e ka për qëllim Ebu Hurejra apo çka e ka për qëllim pejgamberi Allahut kur thotë para se të ndodhe një çështje e veçantë që të ka të bëjë me ty apo një çështje e përgjithshme që ka të bëjë me këtë umet. Ajo çështje që ka të bëjë me ty është vdekje. Ajo çështje që të ka bëjë me të gjithë është kiamet. Pra këto hadithe që flasin këtë tematik e ka këtë kuptim. Ebu Hurejra, njëjti sahabi, në të njëjtin libër Sahih Muslim, na transmeton gjithashtu një hadith me rënditje qetë. Thotë nxitoni në vepra të mira para se të shfaqen gjashtë. E para, dëgjoj. Pan parën e përmendit lindja e dilit, këtun këtë adith po thotë dëgjall, e dita timi, e treta kafsha e tokës, e pesta lindja e dilit pe ka përëndimi, dhe e gjarëshja qërshkja e përgjithshme apo e veçan. Nga këto hadithën, na bot me ditë se rënditja është prej sahabëve dhe nuk është prej pejgamberit Allah. Pra rënditja është prej sahabë, deri na transmeton Ebu Zura, i cili thot, ishmi afërsisht tre në Medin, që jo ullëm për rëth Mirwan ibn Hakemit, dhe ai filloj të diskuton, të bisedon për çështjen apo shenjat e kiamet. Dhe i Mirwan ibn Hakemi na transmetoj nga pejgamberi Allah se e para shenjë që ka më shfaq është dalje e dëgjoll. Tha kun dëgjoj Abdullah ibn Omeri këtë transmitim, tha vallahi Mirwan ibn Hakemi nuk ju ka tregu kur gjo. Ta une me veshte mi e kam dëgju pejgamberin Allah i cili ka thonë shenja e por që ka mu shfaq prej shenjave të mdhaja të kiametit është lindja e dilit pika përëndim, pastaj dalje e kafshës në paradite cila qjetë për para qjetë ravion. Parësi pas Abdullah ibn Omerit, ka mundësi kafsha të del para lindjes e dilit ka përëndimi, apo delje e dilit, lindje e dilit prej ka përëndimi mëngjes para dreke dalje e kafshës. Par këtë arsie, dietar kanë dhënë komente të ndrysh, komenti më i sakt që i ka përputh këto transmitime është komenti Ibn Hajar el Asqalani, i cili i ka nda shenjet e mdhaja të kiametit në di pjesë, pjesa e parë dhe pjesa e ditë. Pjesa e parë paralajmëron afrimin ardhjes shenjës së kiametit. Pjesa e ditë nën kupton se faktikisht do të fillon ndodhia e kiametit. Për këtë arsye ka thon Ibn Hajar el Asqalan, shenja e parë adalja e dëgjallit, pasaj zbritja e isajt që do të mbit dëgjall, pasaj do dalin ja gjugji dhe ma gjugji, shenjeve të mdhaja të kiamet. Ndërsa prej shenjeve të para të pjesës e ditë që do të bëjë rregullim në qiell, për ata disa dietar i kanë ndarë shenjet e kiametit që na ju kena tregu kur kemi fol për llojet e shenjave të kiametit, disa i kanë ndarë shenjat toksore dhe shenjat qiellore. Dhe shenjat që fillojnë në qiell dhe mbarojnë në tokë, dhe shenja që fillojnë në tokë dhe mbarojnë në qiell. Për këtë anë kena folë ndërsët e kaluar që s'ka nevoj të përsërit. Pa Ibn Hajar Asqalani thot, shenja e parë toksor, shenja e parë toksor që ka mu shfaq
Jo e zakonshme në veprën e tyre, a dëgjoj, mbaron me vdekjen e Isait ibn Merjem, shenja e parë, qiellor, prej shenjave të mëdhaja të kiametit, është lindja e dillit pi ka perëndim. Pas lindjes e dillit ka perëndimit, Tobia nuk pranohet. Për këtë arsye, Ibn al-Hajar al-Asqalani tha me thonë që lindja e dillit pi ka perëndimi është shenja e parë, tha si do të i komentoni hadithet e pejgamberit Allah që këtë vene Isa ibn Merjemit pra që i futët dhe krishterët kanë me hi në Islam, kanë mu pendu, ndërsa ka dol dili dhe Tobia nuk pranohet. Për këtë arsi, do e mos bashkimi transmitimeve duhet të bëhet në këtë formë, për shkak se me doljen e dilit, lindjen e dilit pi ka perëndimi, pendimi ma nuk pranohet. Pa jo musliman kanë me hi në Islam me ardhjën e Isait, kanë me bon Tobe dhe Tobia e tyre do të pranohet. Siç Allahu Azza wa Jell dhe ka para lajmëruar në Kur'an i Kerim, se ditën kur zbret Isa ibn Merjemit, s'ka me met njeri pa besim. Pra kanë me kalu në Islam dhe Tobia dhe pendimi tyre ka mu pranu. Pra shenja e parë, qiellore prej shenjave të mëdha, është lindja e dillit. Sa pasi të lind dilli, faktikisht s'ka më Tobe dhe pendim. Atëherë është e përshtatshme që para dreke të del kafsha dhe t'i volos njerëzit. Filoni musliman, tjetri jo musliman, për shkak se mbaron koha e pendim. S'ka pendim. Pa është e përshtatshme që i dalje e kafshës pas lindjes e dilit e pas të i dalje e timit e para asaj tre fundosjet që do të ndodhin që tregon se faktikisht jemi afër në prag të ndodhis të kiamet me shfaqen e zjarmit, dalje e zjarmit prej jemen që ka me uthtu me njerës, ka me pushu a gjet ku pushoj, kam i ndjek, kam i dubu ato në sham. Kjo është shenja e fundit kiametit. Mirë po Ibn Hajar al-Asqalani përgjigjet në hadithin e pejgamberit Allah, që pejgamberi Allah ka thonë shenja e parë e kiametit, shenja e parë e kiametit, dalja e zjarmit prej jemen. Si kena mundësi ta komentojmë këtë hadith, ka thonë Ibn Hajar al-Asqalani, shenja e parë e kiametit dhe shenja e mbarimit të dunjas është dalja e zjarmit prej jemen. Në këtë mënyrë bashkohen hadithet të cilat kanë ardhur këtë tematik dhe inshallah ne do të flasmi për shenjat e kiametit në bazë të kësaj në rendiqe për shkak se lidhen ndodhit njëna me tjetrin. As ka dyshim se shfaqja dhe ardhja e dëxhallit a prej shenjave toksore të parë. Me rëndësi gjithashtu vlen të dihet këta ditë që e transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu që Imam Tabarani e kanë dhirë në efsat që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam khurujul ayat ba'duha ala ithri ba'd. Ku dalin shenjat e kiametit, dalin një pas një. Dalin një pas një. Je të taba në kema të taba lë khirëzu fin një dham. Tha to ndalin një pas një, ashtu në atë manirë, si që janë shenjat e kiametit, janë të rënditur a njona pas tjetërës, si që janë të rënditur ruzat në penjë. Këputët peni, dalin një pas një, sa të të zjatin këto. Pra kemi disa transmitime që na kanë ardhën nga Ebu al-Alia, i cili thot, bejnë awwalul ajat, wa akhirja sittetu eshhur, mes të parës shenjë dhe të fundit gjashmuaj. Ebu Rej, transmiton dhe tregon dhe thot, mes daljes të parës e shenjë dhe të fundit, 8 muaj. A ka mundësi të jetë sakt
transmetimi e Ebu Alijes, gjithashtu transmeton me një rivajet Abdullah ibn Amr ibn As, i cili thot, zgjatja e shenjave të mdhaja të kiametit, 120 vjet. Abdullah ibn Amr ibn As, thot 120 vjet. Ndërsa Ebu Ureira, thot 8 muaj. Ebu Alije, thot 6 muaj. Cili janë shisakt? Sa do të zgjasin ato? Këto janë vetëm mendime të shokve të pejgamberit Allahu, të vërtetën e din vetëm Allahu. Po ajo që mund të themi, si që kanë thonë disa dietarë, se transmitimi e Buhalijes apo i Borejrës, ta ndoshte e ka për qëllimin prej ditës e lindjes e djelit nga perëndimi dhe në barim. Ajo është shumë e shpej, deri sa ka mundësi të zgjase disa muaj, ndërsa para asaj kemi transmitime të vërteta, se zgjaqja është më e gjatë. Argument për këta, transmiton Imam Muslimi dhe tregon pejgamberi Allahut se Isa ibn Maryam ka me zbrit dhe me jetu 40 vitë. Kja transmitimi vërtet. Ka me zbrit dhe ka me jetu 40 vit. Ashtë një transmitim qëtër që njerës kanë me jetu 7 vit. Da me thonë kohën e Isaj. Në rati dhe në mirësi. Bashkimi këtin transmitime do të flasmi, flasmi për zbrit që në Isaj ibn Maryam. Pra Isaj ibn Maryamit ka me jetu 40 vit, ka mu martu, ka me bo haqit dhe ka me vdek me din. Si ka mundësi e Bulalje të thot se fillimi dhe mbarimi i këtire shenjave zgjatë 6 muaj, kanë thonë disa komente, kanë thonë se para shenjave të kiametit vitet do qjetë si një muaj. Vitit do qjetë si një muaj, muaj si një javë, java si një ditë, si që kanë ardhë hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra realiteti se sa do të zgjatin, sa do të ketë hapsirë, prej të parës dhe në fundit, nuk posedojmë argument të vërtet dhe nuk preferojmë që të zhitemi në ta, të flasmi për ta, për derisa nuk posedojmë argumente në ta. Ne mendojmë se shenjët e kiametit, 10 shenjët e kiametit, nuk ka ndodh as njana prej tyre dhe kja është mendimi shumicës së dietarë. Qka do t'i paraprin ardhjes e dëgjallë? Qka do t'vjen? Qka do t'ndodhe? Para se me ardhë dëgjallë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e ka nxjerr Imam Ahmedin musnedin e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju ad-dajjal hatta yadhhal an-nasu an dhikri. Nuk del dëgjalli vetëm ditën kur njerëz të harrojnë të përmenin, të flasin për ndaljen e dëgjallit. Wa hatta tatruku al-a'imma dhikrahu ala al-manabir. Dhe ditën kur hoxhallar dhe imamat nuk flasin për shfaqjen e dëgjallit në minber. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka tërhejë vërejtjen ummetit për faqen e dëgjallit. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dinë se çdo pejgamber i Allahut ja ka tërhejë vërejtjen ummetit të tij nga dëgjall. Dhe është Nuhi alaihi salam i pari që ka fol për ardhjen e dëgjallit dhe ja ka tërhejë vërejtjen ummetit të tij për ardhjen e dëgjallit. Mirë po pejgamberët e Allahut të gjithë nuk e kanë njohë dëgjall, nuk e kanë pa dëgjall, s'kan ditë ta përshkuin dëgjallin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë jam i pari që ja përshkruaj cilësit e dëgjallit, se aja është qorë e Zoti juaj nuk është qorë. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall fitnes provë më të madhe prej se ka kriju Ademin dhe në ditën e kiametit nuk e ka zbrit të bit e Ademit, sprovë më të madhe
se shfaqe e dëgjall, pra dëgjallit dhe i paraprin dëgjallit, harese e dëgjallit, mos njofja e dëgjall, mos diskutimi rreth dëgjallit, a para shenjë që dëgjallit del në qatë zaman. Deri sa transmeton Gjabirin Abdullah i cili thot, jekhru gjut dëgjall, fi khafkatim minet din, wa i dbarim minel ilm, dhe dëgjalli del kurt dobësohet dinit e muslimant. Kur njerëz nuk kanë haber dhe nuk din dinin Allahut Azza wa Jall. Për atë, na transmeton Sa'bet ibn Jathame nga Ebu Fadl e Lejth, i cili thot, ishmi në Kuf, dhe filluan njerëz të flasin se ka dal dëgjall. Dhe ne i erdhëm të sahabiu i quajtur Hudhejf ibn Usejd. Pra transmitusi i hadithë të pejgamberit Allah mbi shenjët e kiamet. Dhe i thamë, ja Hudhejfe, njerëz po flasin se dëgjalli është faqë dhe ka dalë. Çka na tha Hudhejfe, shoku i pejgamberit Allah, fa inna dëgjall, la u kharaja fi zamanikum. Ta më kone vërtet se dëgjalli sot ka dal, fa fmi do t'i gjujnë gur dhe do t'a nënçmojnë në rrug. Po dëgjalli tha nuk del në këtë zaman që njerëz e njofin din. Tha dëgjall, del kur njerëz s'kan haber me dinin e tyre, e arrojnë dinin e tyre, fa në qatë kohë del dëgjalli. Dhe dëgjalli del kur njerëz janë të prisht njoni me qetrin, dhe dëgjalli del në kohën e thatësis, kur njerëz ta të bohen për nëth një pusit, një bunarit, bohen kalabalënk, presin rën me mush oj, fa dëgjalli del të to dhe i mashtron ato. Ta kja sahabiu që e kupton të se kur ka mundësi të shfaqet dëgjall, pa dëgjalli, del kum nuk kanë njerëz haber me ngjarjet e dëgjallit, nuk i din cilësit e dëgjallit, dhe kur dinin e tin e kanë zaif, dhe kur njerëzit janë të përqar. Transmeton me një hadith e Buhurejra që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, yakhrujul a'waru dëgjall, del dëgjalli qar qibel al mashriq, del kalind fi zamanin ikhtilafu minan nasi wa furqa, kur njerz janë të përçar dhe të nda. Gjithashtu e paraprin ardhjën e dëxhallit 3 vite të fat. Pra ndëgjoj këtë hadith të pejgamberit Allah që na transmeton Ebu Umam el Bahili, i cili thot, qabla khuruji dëxhall thalathu senawatin shidad, para shfaqjes së dëgjallit janë 3 vite të ashpra, yusibu an-nasu fiha ju'un shadid, njerëzit këtyre 3 viteve çka më ngron derisa e mit vllau vllau, s'kan çka më ngron. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e parë Allahu Azza wa Jell e urnon qielin që një të tretën e ujit mos ta zbret në tokë, dhe urnon tokën që një të tretën e bimëve mos ta nxjerr mbi tokë. Vitin e ditë Allahu e urnon qielin që një të tretën e ujit mos ta zbret në tokë, dhe urnon tokën që ditë të tretën e saj mos ta nxjerr mbi tokë. Vitin e tretë tha unon Allahu Azza wa Jell qiellin që mos ta zbrit një pik ujë në tokë, dhe unon tokën që mos ta bin asni bim mbi tokë. Tha çat dhe vit tha del dëgjalli me vete ka ujë dhe shi, me vete ka ushqim dhe bim, me vete ka sprova të
shumica do ta pasojnë dëgjall. Thot pejgamberi Allahu, sjet kafsh pa ngordh. Në veçanti ato që i kanë dy thumra, pra ato që janë halal mi ngrohen. Ngordhin të gjithë. Prej fatësisë dhe prej mosbriqjes së shiu. Vdesin njerëz pa Zot. Çato vitem shpallët del dëgjall. Than ja Rasulullah, çka do të ngrohen musliman? Në një transmetim Fatimia tha ja Rasulullah, njëra prej nesh i ka durt mbrum. Të e zonë brumin, së në bënë sabër deri të pjekët buka. Tha të dytë, s'ka mil, s'ka grun, s'ka brum, s'ka buk, me çka do t'jetoj. Tha për nga meri Allah, ushtimi besimtarit, do t'jetë ushtimi, loj ushtimit besimtarit, do t'jetë si loj ushtimit të me legvë. Me çka jetojnë me lëkët? Tha ushimi besimtarit, a të smih, subhanallah, Allahu Ekber, la ilaha illallah, tha besimtar nuk do të ngrojnë dhe nuk do të pinë, pa ato që e përmenin Allah, thojnë subhanallah, thojnë Allahu Ekber, la ilaha illallah, kja është ushqimi besimtarit ato ditë. Kja është ushqimi besimtarit ato ditë. Pra për çka shkojnë mas dëgjallit, pse pasojnë dëgjallin, për deri sa kanë ushqim dhe ushqimi letë, për çka këmos njofje së dimët. Pra për ata dëgjallim, del në kohën kër njerës nuk e njofin, dinin Allah të zëvëgjell. Gjithashtu e paraprin dëgjallin, ardhjes e dëgjallit, e paraprin thot për nga meri Allah, nuk del dëgjall, nuk vjen dëgjallin, pa dal 30 dëgjalla para ti, gjdo njani praja ti pretendon se ansh për nga merë. Deri sa një ravejet, thot për nga meri Allah, 4 prej tyre janë gra. Para se ardhë dëgjallit, po sa dëgjalla thash me një mahal i kena. 300, që ka thonë për nga meri Allahut vetëm 30, për nga meri Allahut e ka pos për qëllim dhe gjallat më dhoj, se kësit vogli, pa e sop, falgjora, pa e sop, për këtë arsije se ka pos për qëllim për dhe gjallat e vogl, pa e ka pos për qëllim dhe gjallat e më dhoj që i kanë pasuos, që njoni prej atinve, Mirza Ahmed Gulam, Kadjani, Kadjani është njani prej këtire 30, që ka pasuas pas dekes ati e mojnë me zebin e tyre. Apo disa që i kanë shpal vetën me di e pastaj për nga merë, që gjindën pjesën e indis, që i kam dëgju kush i kundërshton dhe i thot atyre, se me këta keni bo kofër i mbysh. Këto janë 26 apo 27. Prej tyrve gra thot për nga meri Allah nuk del dëgjallim pa u shfaq këto dhe dëgjalli gjithashtu nuk del deri sa arabët janë me numër shumë. Kemi thonë betejet e Imam Mehdiut apo çlirimin e Stambolit kur kena fol në kalim të çlirimit Stambolit. Kemi tregua ditën e pejgamberit Allahut se çliruesit e Stambollit dhe Romës apo qytetit të Italisë që kemi folën dersat e kaluar do të marrin pjesë 70,000 prej evropianëve, musliman që i kanë kaluar në Islam. Edhe Ummu Sheri kur i ka thonë absir ma të kul, ai e i vetëdijshëm çka i e të folë. Jo arabët do të qlirojnë Stambol dhe do të qlirojnë Romën. Aje i vetë diqëm qka i e të folë, ku janë arabët? Ato ditë, fa arabët ato ditë pak. Ku shku në arabët? Ku hopën arabët? Arabët do të pakësonë për çkak luftë
luftës së fertorës së madhe, luftës së tretë botërore. Kemi tregu ndeset e kaluar, po shumë shpejt po harrojmë. Arabët do të mbyten, një e tretë prej atinëve, do të dalin prej dini, një e tretë shehida, kemi tregu për këto hadithe, s'kemi nevojë çdo ders t'i përsërit. Me rëndësi, arabët do të jenë pak. Prangoj hadithin e pejgamberit Allahu, që e ka nxjerrë Muslimi sahihun e tij nga Ummu Sherik, e cila e ka ndëgjuar pejgamberin Allahu që thon: Fa kanë me hik njerëz prej dëxhallit në bjeshk. Qalet Ummu Sherik, Ummu Sherik i tha pejgamberit Allahu: Ya Rasulullah, fain al-arabu yawma idhin? Ku janë arabët? Arabët janë luftëtarë, hikin bjesh. Arabët ballafaqo. Ta ku do qenë arabët? E pat për qëllim muslimanët arab. Kale hum kalin. Ato janë pak. Gjithashtu, çka e paraprin ardhjen të dëxhallit? Dëxhalli nuk del pa u çliru Stambolli dhe Roma. Pa u çliru Stambolli dhe Roma, dëxhalli nuk del. Për shkak se siç kemi tregu me hadithin e pejgamberit Allahu, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Imranu Beitul Maqdis kharabu Yathrib." Ngjallja e Kutsit, rënimi Medinës. Kharabu Yathrib, khurujul malhama. Rënimi dhe shkatrimi Medinës, shfaqja e luftës apo thërtorës të madhe. Khurujul malhama, mbarimi i luftës së madhe, çlirimi Stambollit. Çlirimi Stambollit, dalja e dëxhallit. Kjo është një transmetim prej transmetimeve që derisa ato janë në Stambol. Njëri prej neve thot: "Po Muhammed Fatia çka ka bën? A s'ka çliruar?" A është vërtet se ka çliru? Dhe a është vërtet se Islamin e ka shti në Stambol? Vetëm pejgamberi Allah flet për një çlirim që çlirohet pa plumb dhe pa zbjar. Po çlirohet me tekbir. Stambolli nuk është çliru ende me tekbir. Dhe kemi thonë pse bash me tekbir në derset e kaluar. Pse Stambolli çlirohet me tekbir? Kemi tregu për çka? Për ato nuk kena nevoj të flasmi për zditi pse. Me rëndësi, ashe vërtet se me tre tekbira çlirohet Stambol. Pas çlirimit Stambolit, ta përderisa shpatët i kanë të varura në pemë të olinjit, e ndëgjoj nizan që dëxhalli ka dal për alingja dhe dëxhalli ashtë të familje të juaja. Dhe thot për nga meri Allahut, në atë ko i dërgojnë dhe të kuaj. Kemi tregu dhe për këtë adith, thot vëllahi i di emrat e tyre dhe emrat e babalarve të tyre dhe ngjiren e kuajve të tyre, që shkojnë me i bëhe timet, pase monis ato nisën dhe ushtar, arrinë në Sham. Sa pas kësaj del, ka transmitime që 6 vite, 7 vit del dëxhall. Pra çlirimi Stambollit dhe kjo klith, ama kjo bërtitme, është prej anës e shejtanit. Shejtanit donë që i plaçkat e luftës mos t'i morin, të kthehen ato në vendlinje. Në transmitim thot pejgamberi Allahu, nuk del dëxhalli derisa të çlirohet qyteti, di pjesë në ujnja në tokë. Disa kanë thonë se kja është qyteti që gjindet në Itali. Me rëndësi, pas çlirimit Romës dhe Stambollit, del gjithashtu dhe dëxhall. Del gjithashtu dëxhalli. Veçanti është një hadith që e transmeton Nafi ibn Udbe, i cili thot: Ishmi me pejgamberin Allahut me një betejë. Fetën Nebiju sallallahu alaihi wasallam min qibil maghrib alej. Kanon disa njerës të pejgamberi Allahut prej anës e Perëndimit, që i kishin me vete tesha
është e leshta, thawafe kuwa inde e kimmetin, dhe pejgamberin Allahu, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e gjetën me një vend të lartë, u afruan afër, fa u friga se për mbysin, thash me vetit hinë dërmet ati dhe pejgamberit Allahu, mirë po u kujtova dhe thash, ndoshta pejgamberi Allahu, ka dhe një muhabet sekret që e bisedon me ta, mirë po më dikur duke u frikë për pejgamberin Allahu, thash ko, e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi katër fjalë. Këto fjalë i kam mësuar dhe Allah si kam harru. Tha e para, të gëzuan e xhezilat e arab, se yftah Allah. Betejën e parë, luftën e parë, keni me bë me arabët gadhishullit arabik dhe kemini me ngadhni. Betejën e dytë me persianët, betejën e tretë me romakët, betejën e katërt do të bani me vendin ku do të del dëgjall dhe do të nga dhjim. Pra kja është një ona për argumente se dëgjalli nuk shfaqet pa u qliru Stambolli dhe Rom. Gjithashtu e paraprin ardhjën e dëgjallit disa sprov. Këto janë tre llojat e sprovave më të mëdha. E para sprov e ka quajtur pejgamberi Allahu fitnetul ahlas. Fitnetul ahlas, fjala ahlas, do me thonë plafi i devës apo i kaf. Për çka i ka quajtur pejgamberi Allahut këtë sprovë, për çka kse ansh e vazhdueshme dhe e gjatë. Sikur që nuk ndat plafi apo shala prej kalit, që ndronë gjithë një afër tire, pa atë pejgamberi Allahut e ka quajtur fitnetul ahlas. Pasaj pejgamberi Allahut ka thonë çka do me thonë fitnetul ahlas. Pas sprova ahlasit, ash ikje dhe humbje e familjes dhe pasuris. Disa djetarë mendojnë se kjo ka ndodhë në të kaluarën dhe unë i takoj këti mendim. Pas asaj, për me shkurtu, nga se hadithët janë të shumëta, thot për nga me Allahët, pas taj do të ndodhë fitnetu sërra. Sprova e mirësive. Për nja Rasul Allah, qka është sprova e mirësive? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dakhnuha min tahti qadmi rajul min ahli bayt. Çi ka me dal prej tokë mirësia në veçantë nën kont e njonit që pretendon se është pi familjes së time, edhe pse ai nuk është prej meje, nga se të afërt dhe mi janë ato që e kanë frikë Allah. Pra një njeri një mbret, nën kom të ati ka me dal pasuri e modhe, kanë me bo saltanate, kanë me bo dëfrime, dhe kja sprova e ditë që ka thonë për nga meri Allah, dhe unë mendoj se ne jemi në periudhën e kësar. Pastaj, thot për nga meri Allah, pastaj ka me ardhë një sprovë që ka quajtur pejgamberi Allahu dehma, që ka quajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fitnetu dehma, sprova e errët. Pra sprova e luftave të ndryshme, sprova e saltanatit, që thot pejgamberi Allahu pastaj kanë mu pajtu, kanë me zgjedhë një burr që prisë të tyre, ka thonë kjo i ngjet sukur kofshën me varë në brin. Sa që ndronë? Një kohë të shkurë. Pra dhe për këtë sprovë, mendoj se kemi folë ndeshët e kaluar. Para ardhjes së mediut, ndodhi tre hilafetët të cilët kanë mendoj para mediut. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka me ardhë sprovë e dohejmas, sprova e rëtë. Thotë s'ka me lonë njeri, pa u balafaqu me ta. Gjdo njonit ka një shupla, ka me jam shu kja sprovë. Kur ka thonë pejgamberi Allahu të errët, disa dietar njoni ka thonë komend se ka me arë një zaman njerës kanë me mbetë në terë. Ska me pas rrim, kompjuteri ska me punu, nafta ka mu arqu, automjetët kanë me mbetë vetin e tyre, pra nata erë botën ka me këthit e mas 100 vjetë. Ku të flasë për këtë sprovë në shenjët e voglët kiametit, do të komentoj se sa është e vërtet dhe pse nuk është e vërtet. Dohejma sprova errët e ndë skando. Me rëndësi, thot për nga meri Allah, ko do të ndodhe kja sprova e errët, tha njërëzit kanë mundon
nisafe, nisaf musliman, e qetri munafika të qartë jo musliman, faq zjot në mëngjes musliman, në bromje flejti jo musliman, e zën teri musliman, qartë në mëngjes jo musliman, sprov e modhe, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, njerëz jëndon nisafe, fejda kene dhe likum, Kënë ndohë dhe kjo atha prit në dëgjallin në jesër apo mas njës Pa këto janë sende dhe këto janë gjarje të cilët Do t'i para prin para ardhjes së dëgjall Para ardhjes së dëgjall E ne inshallah me emnin Allahu Azza wa Jall Do t'flasmi ndersin e arshëm Për cilësit e dëgjallit dhe sprovat e tia Qina kanë arë në hadithet të pejgamberit Allahu Pasaj thash do të flasmi, prej nga do të del dëgjalli dhe cili është shkaku që do të nxirë dëgjallin prej vendit ku gjindet në ta. Do të flasmi për Ibni Sajjad, pse ai e pat emrin Saf e pastaj e ndryshoi. Dhe pejgamberi Allahu, pse donte t'i bante hetimet me Ibni Sajjadin, ngjarjen e tij me Ebu Said el-Khudheriu. Kush humbi Ibni Sajjad? Për çka prej një betejes që ndodhim, Ibni Sajjadin mos e din se kua. A mund të jetaj dëgjalli që e ka pa temimet dëriu? Shka që të dalën e prej kun të del? Kush do të pason dhe pse do të pason? Cilin vend të parin do të viziton dëgjall? Me qëfar automjeti do të qarkullon? Qëfar lojit të kafshës apo automjeti do të posedon? Do të ece automjeti ti me benzin apo dizel? Qka do qëtë automjeti ti? Dibetejet të cilët do t'i zhvillon? Me qëfar arme do të lufton? Pse njerës do t'i mashtron? Dhe flasmi gjithashtu si që thash Par tre konqin e Bermudës Se a mund të jetë dëgjallin atë vend Si do të vjerë Deri në lingje Me qëfar anije do të lundron Ku do të azgjede shtëpin e ti Se ka emnin Baba i ti dhe aj Me qëfar prej ardhe Ku ka lind Me kanë do të martohet Kush do të ban një qa Sa fmi do t'i len pas ati Do t'flasmi sa do t'qendron Për krejt këto që në kanë ardh Në adithet të vërteta Pra do t'flasmi në përgjësi Për gjëgjallin në manir detale Lusim Allahun Azza wa Jall Që të nëmbron prej sprovës e dëgjall Lusim Allahun Azza wa Jall që imin berat ton Kursi ton, gjami tona Mos t'i pushon dhej rikujtimit të shfaqet se sprovës më të madhe si përfaqet ta Dhe ata dalje dëgjallit dhe lusim Allahun azza wa jall Që Allahu të nëmbrojnë prej sprovët të ti